Zajednicës. Pra, ë Vetëvendosja, ku Në rene dikujt, a ki naj pyetje? Baci Shukri. O da. U çova me morë dojë se më paterë fyti, besa. Alo, mirë mëngjes. O, mirë mëngjes edhe ty o djali i Zeqës. E kujt t'i them mirë mëngjesi? Pej Tasjanit, unë jam Shukri Retkoceri i Tasjanit. Ku o Tasjani? Në Ferizajt o bre? A, thash mos far Shqipni e ko në Tropojë, apo në Curri, se sot. Ti ka kënë Kosovë, do më thonë. Vazhdo, hajde vazhdojnë ashtu axhës, qyre ça po tham. Hajde. Pasha sytë e ballit, pse jet apet venin e tretë LDK e del përpara apet PDK-ja i kisha shtie dy duh n'ujt valë. Qyre, siç dihet, e tash për çka, për çka met apet në vendin e tretë, siç dihet PDK gjithmonë i ka vjedh votat, edhe i ka ble. Ti po thua ki fakte, të lumtë, qyre. A të kujtohet Jo, unë nuk thash kurgjo. Do të me thonë, nuk e thonë, po do të me thonë. Aha, okay. Shqo. Ë 2021-shën kur u numëruan votat në atë sallën e numërimit, 2021-shën, a keni dëgjue kameramani kur i thot atij hajnit PDK-s, a qashtu i vedhni votat me paket, a kon ma shumë se e vërtet kjo? Edhe çka boni ai, e gjujti, e gjujti paketën me vota edhe filloi me ik, polici e kapi, e zuni, e tash une kom bisedue me njerin e KQZ-së, mirë thash, u zu ai hajni, polici e zuni me vota në paketë. Për çka thash na si televizion lajme nuk u tregu emën e mbiemër, tha ajo kon e PDK-së, tha po po gjyqtare, prokurore, tha janë shumica prej tyne Hashimi që i ka emnu në ato vendet kyçe. Domethonë, hajnia, po, kjo është ma shumë se vërtet. I kanë ble me, me pare. A të kujtohet, me një fushatë se bota i ka i ka i ka përcjellë përmes ekraneve televizive në paketa shkrujke aty gjatë fushatës PDK PDK në paketa ja çojshin me xhipa nëpër shpia pra qyre në gjitha partitë ka burra të mirë apo ka edhe burra të gabushëm mirëpo PDK-ja është e keqja e e shtetit. LDK ka burra të mirë, tash po du me fol për LDK. Naser Rugova, unë një kohë të gjatë, nuk jam tu e pa atë njeri, nuk o tu përfshi në politikë, në politikë, në politikë. Tjetra, një Valon Murtezaj, se ti je i ri, Zeqa du të me ditë, ai është në E ngja, e Francë, ngja ai... profesorin. A? E ngja profesorin. O, a të lumtë, ndëve ça po them, a ka njeri, a ka njeri ma atdhetar, ma i meçëm, Valon Murtezaj, ai kurrë në jetën e tina një fjalë të keqe për Albinin nuk e ka folë. Për çka? A të kujtohet ajo thanja e Ismail Kadaresë, ish shkrimtari ma i njohuri, ma i vjetri i kombit shqiptar, ai ka pas thonë, Kush është kundra Albin Kurtit ai është edhe kundra Adem Jasharit. E, me një telefonues, Zeqa i pa thonë një telefonuesit, masi kom pas folë unë, e, ma herët unë kom pas folë. Tha, Shukri Retkoceri, tha ka thonë, kush a kundra Albinit, ai është me Serbi. Zeqa. Tha, po dhe pa i Shukria kështu ka. Kjo është shumë e vërtet, Axhës, unë kur tham, ai, Që rren, ai që kritikon Albinin pa fakte, ai është me Serbi. Shembull, me thonë, Albini s'ka bo kurrgjë të mira. A di kush thotë kështu? Veç ai që është me Serbi. Shembull, a nuk është e mirë që bashkoi Mitrovicën? Shembull, a t'i marue 200 shtëpi në veri shqiptarëve? Albini, a e keni ndëgju atë 47 vjeçarin kur ka pas thonë vitin e kalum, tha unë i kom bo tha 47 vjet, që 26 vjet s'kom guxu tha me shkel oborrin tem tha qe sot tha çfarë shpije më pas më ka maru Albini e ja nisi me kajt. O djali axhës. Mos të hasmohemi për në baza partiake, a kom thonë 100 herë. Ishalla. e merr pushtetin ai që është ma i miri. Edhe 200 herë me dal në zgjedhje, veç maje n'men. Valla po të keshet veç unë po du me kajt. Dëgjo. Apet kena me dalë në zgjedhje të reja para vjetit të ri. Shukri. Ke fjala, fol. A po më ndërpre? A di Pse jo? A di pse po më keshet? Te gazetit. Jo, vallai. Ha? Po më vjen inati për ty për shembull edhe për plot tjerë. Po? Sa e ki pensionin? Qitash të kallzoj pension sa kam. E kam Ja, ja, ja. 200. Po? Qitash po Po? du me ditë sakt shifër sa e ki pensionin. Mos më llogarit me kontribute, pensionin bazë. Që unë pensionin e kam pak ma pak se 214 euro. Dëgjo. E A e tash ki ti me kupton vetë kontribute mua. a veç pension? Qysh? A e ki me kontribute me trust e kësi, apo e ki veç pension? E, bravo, që çfarë pyetje bën. Unë para luftës i kom pas 15 vjet e 3 muaj përvojë pune, ngo mirë. Se E, e a din për çka? ja po të vesh diçka tjetër ti po ma çon Na, na, gat na, atje. Dëgjo, dëgjo. Jo, a Pyetje diçka desha me kontributi, thonë. kontributi pensione që po S'ka duhet. lidhje ajo. Te Se ke fundi jo, Shukri, po, s'ka lidhje 91-shën. pensioni. Shumë më rëndësi hoxhës, nga. A di çka po du me 91-shën thonë, ka pas une? largu pe 91-shën kanë pas largu, mu më kanë pas largu pe banke. Veç 13 vjet pe banke na kanë pas lajmëruar sistemi i Milloshit. Ngo mirë. 91-shën. E tash, kërshiti lufta, e fitum luftën, jam kthy apet. Ato, mas lufte nuk numërohen. Apo kupton? E a di për çka po du me ta lidh qito? Hajt lidh më. E, që tha vetë kontributi e sa e kemi merr pensionin. Po. E, shumë i keni lexuar ti ato komentet në për Facebook. Shumë e njeri ka thonë Shukri Koceri para lufte o kon në Serbi. E, Ka ik refugjat. Edhe unë ja kom replikue. Edhe më kanë shohë, kom thonë, caktën e venin, ja bi tre video kaseta dhe sheni sa kom kontribu për OÇK. Nuk po them që kom kontribu shumë. Kush ka kontribu ko- për OÇK ma shumti? Ata që po hanë leje. Lavdi krejt herojve të kombit, të luftës. E, kontributi i dytë, ata që i kanë lënë një kom, një dorë në mal. E na që kena pështue. E, dëgjo tash, Shukri. te, te pensioni, te O, Shukri. pensioni, me paskon që ato fabrika që i kena post, une sot edhe baba e në një mjerë pension s'kish mi marrë, me paskon që ato fabrika, çka boni? I Li, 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 privatizoi li. Hashimi, Li, li. o i kanë vjedh fabrikat. Po dalë Qa të deshe me marrë thonë? thonë. Qa deshe me thonë? Le, o le, le burr. Fol, O e deshta më dalë Shukri me mori kafe derisa te krysh. fol, S'po më lën më fol burr. po bre fol, O nga diçka. Unë të veta shkur shqip sa e ki pensionin tim qove në histori. Unë veç deshta më thonë. Merre pensionin tënë shijoje, mos i jap vetit stres bre me politikë se nuk i nevojë pasha kryten. Veç që to bre deshta me thonë, që a e kam keq. pensionin, pensionin e marr edhe po kom keq. kënaqna. Dëgjo, me nipa, me mesa, me krejt. Po mu po më dhem ti për shembull, ti për shembull e, ke met me një jetë jo jo të meritume edhe rinia tjerë. A jetë ngue, sepse Po. sepse privatizimi, hajnia, fabrikat nuk i kanë privatizu, i kanë vjedh. Me konë që to fabrika, Baba e sot kish tjetër pension. Ti në që televizion kishe pas tjetër tjetër përfaqësi, tjetër që me thonë fitim. Po nuk është mirë me vasmu në baza partijake. Që kjo që po thonë? Unë kështu për përfundoj, nëse Alo, s'ki në, në i pyetje tjetër. Vallojnë. Apet, Shukri. apet kena me apet kena me donë zgjedhje të reja, se ke fjala pse s'pe formuan e 51% i ka pas. A din për çka s'u formue institucionet? Sepse opozita e ka bojkotue e, Feride Rushitin. Feride Rushiti nuk është në asnjë parti. Ajo nuk është e vetëvendosur. Ajo është një drejtoreshë, një kryetare, çka është një organizatë jo qeveritare. Bile për të ka pas thonë një, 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 një amerikan, Feride Rushiti është e meritume edhe për presidente e meriton me konë. Po çka ndodhi edhe një herë? E bojkotun opozita parlamentin, apo nuk e votun. A për për Zajednicën a është e vërtetë që ja bon 82 vota Zajednicës? Pra, ë Vetëvendosja, ku kur s'ka bashkëpunu me listën serbe? Me listën serbe, a më lejon ta them edhe një, një, një të vërtetë? Fol, fol. Kur, kur ken studio televizive, ë Vehbi Kajtazi, Vehbi Kajtazi edhe ajo Vlora Çitaku. Edhe tash ja nisi Vlora me rrejt e me kritiku për Albinin. Kur Vehbi Kajtazi tha ti tha s'ki drejt tha me, rre, me, me kritiku tha Albinin as Vetëvendosjen tha se ju tha Partia jote, keni bashkëpunu tha me Radojçiqin, sa që tha një, gati tha nja 100 tendera e keni dhonë. S'është e vërtet, Vlora Çitaku, s'është e vërtet, tha. Jo, jo, tha e vërtet, tha i keni dhonë atë. Ai tha veç një ma thu. Shembull, tha, në rrugën Ibrahim Rugova, autostradë. Tha, kompanisë Radojçiqit, tha, ju i keni dhonë tendera. Edhe e uli kryt Vlora Çitakun. Kjo në studio televizive. Pra, Vetëvendosja kurrë s'ka bashkëpunu me listën serbe, as bashkëpunim me Vučićin s'ka pas kurrë. A, a ka thonë Vučići, kur e kritikon parlament Vučićin, ky ke lonë një miliard, atëherë, hala pa i dhonë një miliard e, e, pa, pa i dhonë edhe 6 miliard. Pa çka me i dhonë, qysh i ke dhonë një miliard në, për Kosovë? Tha, i kum dhonë për me rrëzu Albini, se Albini as nuk po ma jap dorën. Mu përshëndet, në Bruksel. A me Hashimin e kum pas let. O ti djalë, ti u çove aty pej asajna pjati shkomit në studio televizive. A pja çojna renin dikujt, a ki naj pyetje? Baci Shukri. O da. U çova me morë dojë se më pa terë fyti, besa. Pse, a, fërshek po t'jena? Jo, është një stok është 40 gradë gati. Qerazi çka po them, fjala e fundit, hej, të falënderoj se me të vërtet ky televizion është i botës shqiptare. Shukri, 29 minuta ki fol, Shukri. Sa? 29 minuta. Ku, ku, vallai ti ki fajet. Për çka unë vlla? E pse, pse nuk më thesha, po merr riza, çka, çka po kujtohesh? Po, e po është verë. Hej, përshëndetje tyje, Zeqën, diasporën, e krejt, krejt ekipin e këtij televizioni Fontana të botës shqiptare. Faleminderit shumë. A e nali? Thash më s'pja nisa pet.